Në skenën e teatrit eksperimental në Art Turbina, u ngjit festivali i këngës për fëmijë Twinkle Twinkle, me mbështetjen e Bashkisë së Tiranës, Bankës Credins, Radio Televizionit Shqiptar dhe Geraldina Spoza. 14 fëmijë kënduan dhe ngritën sallën në këmb me zërin e tyre. Organizatorët tregojnë se si lindi ideja e një realizimi të tillë dhe mbështetja ndaj talenteve të reja në hapjen e dyerve të suksesit. Ideja ka lindur nga pika zero faktikisht, duke parë interesin e madh që ka qoftë komuniteti artistëve, i kompozitorëve, tekstshkruesve, fëmijët që kanë shumë interes të dalin në skenë, të shkëlqejnë dhe të shijojnë këtë bukurinë të skenës. Na kanë ndjekur në këtë ide të bukur, duke besuar po si ne për ta çuar këtë event që faktikisht është edicioni i parë. Drejt një shfaqje plot ngjyra edhe plot tinguj të rinj. Të gjithë ne duhet jemi shumë të lumtur për këta artistë të vegjël, të cilët në një të ardhme jam shumë e sigurt do jenë zë shumë i fortë në art. Këto janë trampolina shumë të mira për të rritur artistikisht. Jo domosdoshmërisht çdo fëmijë mund të jetë fitues në Twinkle Twinkle apo në një konkurs tjetër. E rëndësishme është që ti sa herë merr pjesë, ti mbushesh shpirtërisht, punon për më shumë për të përmirësuar e sigurisht edhe çmimi të jep satisfaksion. Konkurrentja Ami Korkuti, e cila është edhe autore e këngës Fluturoj në Fantazi, tregon se si është të performojë në një skenë dhe përpara një publiku të gjerë. Mua më pëlqen shumë bota e spektaklit dhe më lindi ideja se doja të shkruaja një këngë për gjyshin tim. Duhet të provoni shumë herë derisa të arrini atë që doni. Për konkurentët u shpërndan edhe çmime, si performancës më të mirë apo zëri më i bukur. Çmimin e parë të mundësuar nga Credins Bank, e rëmbeu Kristel Qari.